Unë besoj që një nga problemet që kam parë, jo vetëm te ky diskutimi që kemi bërë këtu tani, po dhe pak më gjërë në gjitha studiot, është që ne ndalojmë pak tek numizmatika. Pra çfarë do t'i vëmë emrin, kush është fajtori, ku ishte gabimi. Them që nuk duhet shikojmë gishtin kur gishti tregon hënën në sensin që ka një gjë që ka ndodhur nga e premtja deri sot. Dhe ajo gjëja është urgjenca e të gjithë diplomatëve të nivelit më të lartë të mundshëm, drejtuesve të shteteve dhe drejtuesve të çdo nivelit bashkimit evropian. Pra pse është kjo urgjencë? Ky është thelbi i çështjes. Urgjencë për çfarë? Urgjencë për të çuar në një veprim që të ketë një tërheqje, që të ketë një evitim të një përplasje. Në fund të ditës, si po e trajtojmë ne në këtë studio apo si trajtohet shpeshherë kjo, trajtohet sikur të jetë një përgjigje ndaj një proteste. Në fakt nuk është kjo. Se në qofë se do të kishe një protest të tillë në çfarë do lloj vendi tjetër përveç ato tre komuna, aktualisht nuk do të ishte kjo përgjigje, qoftë nga presidenti francez i cili në një farë mënyrë sot ka anashkaluar kryeministrin e Kosovës, qoftë nga sekretari i shtetit i cili e ka përmendur me emër në tweetin e tij, që ishte një mesazh i drejtë për drejtë, pra pa asnjë ekuivok, qoftë edhe nga Borrell apo dhe von der Leyen. Çfarë do të thënë kjo? Do të thënë që ka një frikë shumë të madhe nga diplomacia ndërkombëtare, sidomos nga ata që janë partnerët kryesor si të Shqipërisë, edhe të Kosovës, po dhe në veçanti të Ballkanit Perëndimor, dhe nëse shikoni fjalimin e von der Leyen sot në Bratislavë tek Forumi i Sigurisë, kishte një fokus të veçantë tek Ballkani Perëndimor pikërisht për këtë. Pra Afrika e krijimit të një fronti të dytë nga ana e Rusisë në detin mesdhe, për të një farë mënyre për humbur atë që është fokusi i të gjithë aliatëve perëndimor tani më tek konflikti në Ukrainë dhe për të krijuar një front të dytë. E kuptoj. Dhe prandaj është ky sens urgjence që vazhdon të kërkojë dhe ka vajtur në ekstreme shumë shpejt, sepse thirrja dhe ato thënie që janë bërë, qoftë edhe për embargo, qoftë edhe për një farë mënyre për ta shtyrë pak më njëan dhe për të mos e mbështetur Kosovën, janë sinjale jashtëzakonisht shumë forta në gjuhën e diplomacisë. Absolutisht janë shumë forta, vetëm janë shumë shpejt në zhvillimin e kësaj.